Pam një protest, Zoti Balliu, e cila në fakt ishte më pak në numër se ajo e ditës ende. Ju ishit atje, si e perceptuat këtë protest? Po isha atje, dhe nuk pati ndonjë kuptimin e ndryshim më shumë apo më pak njerëz. Besoj se ishen në të njëjtat ujëra. Do më thonë, protestat nuk janë çështje, a ishin 10 apo shkuan 9 veta apo u bën 11 veta. Protesta është çështje e kauzës dhe mendojon që qytetarët që dolën aty kanë një kërkesë fare normale, fare të thjeshtë që në çdo vend të botës do të ishte nuk do të kishte pasur nevojë për protestë. Që të ndodhë një ngjarje e tillë dramatike, minimale është dorëheqja dhe ajo është një akt njerëzor, është një akt edhe politik, por është dhe një akt institucional, të cilin bota e një. Dhe në çdo vend të Europës të civilizuar dhe perëndimore, aktet e tilla janë bërë edhe në raste më të leta. Ka patur disa raste të cilat për vonesë në përtakime të caktuara, të rëndësishme, është dhënë dorëheqja. Ka ndodhur me rastin e ministrit në Britaninë e Madhe. Pra, në këtë kontekst,